Në Big Brother Kosova ekziston një rregull i pashkruar: mund të luash me strategji, me aleanca, me heshtje, por jo me mendje të hapura për nominime të koordinuara. Ajo mbrëmje tregoi se kufiri mes lojës dhe shkeljes është më i hollë se fija e flokut. Gjithçka nisi pas dite, kur në obor u krijua jashtëquajturi, treshi për sheshi Heliona, Klodi dhe lëndrimi. Ata po flisnin me zë të ulët, duke hedhur ide se kush duhej nxjerrë në nominim javën e ardhshme. Nuk ishte bisedë e rastësishme, ishte plan i pastër, me emra konkret, me arsyetime, me llogari votash. Kamerat e kapën çdo fjalë. Publiku jashtë e kuptoi menjëherë se po shkelej një nga rregullat më të forta të formatit. Brenda shtëpisë, megjithatë, askush nuk e mendonte se ndëshkimi do të vinte kaq shpejt. Mbrëmja po binte kur zëri i vëllait të madh jehoi në altoparlan. Banor, mblidhuni të gjithë në sallon. Toni i ftohtë nuk paralajmëronte asgjë të mirë. Në tavolinën e mesit qëndronte zarfi i zi, simboli i frikës së çdo banori. Sa po e pan, fytyrat u zbehen. Disa ulën kokën, të tjerë filluan të hamendësonin. Eliona i hodhi një shikim të shpejt Klodit. Lëndrimi kafshoi buzën. Ata e ndjen të parët se stuhia po vinte drejt tyre. Zarfi u hap nga një prej banorëve. Zëri që lexonte dridhej. Vëllai i madh ka vërejtur biseda të koordinuara për nominime, gjë që është ndaluar. Për këtë arsye, banorët Eliona, Klodi dhe lëndrimi shkojnë automatikisht në nominim kokë më kokë. Një heshtje e rëndë mbuloi dhomën. U dëgjua vetëm frymëmarrja e shpejtuar e tre të përmendurve. Banorët e tjerë u pan mes vete, disa me habi, disa me një lloj lehtësimi të fshehtë. Eliona u ngrit e para. Kjo është e padrejtë, tha. Ne thjesht po bisedonim si gjithë të tjerët. Klodi u përpoq të ruante qetësinë, por fytyra e tradhtonte. Nuk kemi bërë plan, kemi dhënë mendime, shtoi ai. Lëndrimi, zakonisht më i zëshmi, mbeti i heshtur. E dinte se fjalët e tyre ishin më shumë se mendime. Ishin llogari të pastra loje. Reagimet nis. Në menjëherë. Disa banorë përkrahën vendimin, duke thënë se rregulli është rregull. Të tjerë e panë si mas të ashpër. Diskutimet u ndezën. Po të gjithë flasim për nominime, tha njëra nga vajzat. Po jo me marrëveshje të hapur, ja ktheu një tjetër. Treshi u izolua emocionalisht brenda pak minutash. Aleancat e djeshme u bën të paqarta. Secili filloi të mendonte për lëkurën e vet. Eliona u mbyll në dhomën e gjumit dhe qau në heshtje. Ajo e kishte frikë daljen, e kishte frikë mënyrën si do ta gjykonte publiku. Klodi ul në obor, me duar në kokë, duke përsëritur se kishte bërë gabim që ishte futur në atë bisedë. Lëndrimi shëtiste pa drejtim, herë nervoz, herë i dorëzuar. Shtëpia ndryshoi klim brenda një ore. Misit u vunë në provë. Disa filluan të distancoheshin nga treshja, nga frika se mos ndëshkimi prekte edhe ata. Loja mori një kthes të ftohtë. Më vonë, vëllai i madh thiri sërish. Ky nominim është për të kujtuar se loja luhet individualisht, jo me pazare. Fjalët ran. Mos u kthe pa fitore, fjala që e mban njeriu në këmbë. Ka fjalë që peshojnë më shumë se çdo çmim. Fjalë që kur ti thot dikush i yti, të bëhen si dorë mbi shpinë, si shtytje kur këmbët nuk mbajnë më. Një mesazh i tillë mbërriti në shtëpinë e Big Brotherit, një zë nga jashtë që i tha asaj, bëhu e fortë. Mos hajde në shtëpi pa e fituar lojën. Ajo po rrinte në obor, me filxhanin e kafes në dorë, e lodhur nga ditët e gjata, nga debatet, nga malli. Kur zëri i lexoi fjalët, syt ju mbushën me lodh. Ishte sikur dikush nga bota e saj e vërtet kishte hyrë për pak sekonda brenda atyre mureve. Je shumë e mirë. Vazhdo përpara. Jepi edhe ca kilometra të fundit, kanë mbetur pak. Këto fjali nuk ishin thjesht motivim për lojë. Ishin kujtesë se jashtë dikush po e priste, dikush besonte verbërisht tek ajo, edhe kur vet ajo dyshonte. Në atë moment asaj ju kthyen në mendje ditët e para kur kishte hyrë në shtëpi. Frika, pasiguria, ndjesia se ndoshta nuk do t'ja dilte. Sa herë kishte menduar të dorëzohej? Sa herë kishte thënë me vete, nuk jam për këtë vend. Por tani dikush po i thoshte qartë, mos u kthe pa fitore. Fjalët vazhdonin. Kur të vish të shtëpia, dua të vish me fitoren e Big Brother Kosova.
Ajo mbylli sytë dhe e pa veten duke kaluar derën e shtëpisë së saj reale, me kupën në dorë, me familjen që e përqafon, me krenarinë në sy. Ai imazh ju bë karburant. Banorët e tjerë e panë që ishte prekur. Disa ju afruan dhe e përqafuan. Ata e dinin se sa peshë kanë mesazhet nga jashtë, sidomos kur vinë nga njerëzit e zemrës. Ajo filloi të flasë me zë të ulët. Unë kam ardhur këtu për ta çuar deri në fund. Për veten, për familjen, për ata që më besojnë. Në atë shtëpi të mbyllur, ku emocionet përplasen çdo ditë, një fjalë e tillë bëhet si betim. Ajo e ndjeu se nuk ishte më vetëm lojtare, por përfaqësuese e një ëndre. Ditët që pasuan e gjetën më të fortë. Në debate nuk u tërhoq më lehtë. Në sfida nuk u dorëzua. Sa herë lodhej, i kujtoheshin fjalët, jepi edhe ca kil. O metra të fundit. Ajo filloi ta shohë rrugëtimin si maraton, jo si sprint. Çdo mëngjes zgjohej me mendimin se finalja po afrohej. Çdo natë flinte duke i folur vetes, do t'ja dal. Mesazhi nga jashtë u bë si busull. Kur dikush e provokonte, ajo buzëqeshte dhe mendonte për ditën kur do kthehej në shtëpi fitimtare. Kur malli e merrte për fund, i përsëriste vetes se sakrifica ka kuptim. Një mbrëmje, duke biseduar me Benitën, ajo tha: "E di pse nuk dorëzohem. Sepse nuk dua të shkoj në shtëpi me kokën poshtë. Dua të shkoj me trofeun në dorë." Këto fjalë u përhapën në shtëpi. Disa i panë si krenari, disa si guxim, por askush nuk e mohoi vendosmërinë e saj. Big Brotheri të zhvesh, të lodh, të përballë me anët më të vështira të vetes. Por kur dikush të pret jashtë me besim absolut, njeriu gjen forca që as vetë nuk e dinte se i kishte. Ajo filloi të numëronte ditët jo me ankth, por me shpresë. Çdo nomini me shite si provë drejt finishit. Çdo lot e kthente në energji. Në një nga ditët, fjala e limit për Dolcen, bukuria e saj nuk është veç në fytyrë. Që nga dita kur dola nga shtëpia, më pyesin shpesh për shumë gjëra, për lojën, për gabimet e mia, për Albën, për gjithçka që mbeti pezull. Por kur më përmendet emri i Dolces, zëri më ndryshon vetvetiu. Sepse ajo nuk ishte thjesht një banore tjetër për mua, ishte njeriu që më tregoi se brenda atyre mureve mund të gjesh edhe qetësi, jo vetëm stuj. Dolce është shumë femër e bukur, këtë e sheh kushdo që e takon. Por bukuria e saj e vërtet nuk është ajo që kap kamera. Është mënyra si flet me qetësi, si të dëgjon pa të ndërprer, si di të kuptoj edhe kur ti vet nuk e kupton veten. Në atë shtëpi ku nervat ngrihen shpejt, ku fjalët shpesh dalin pa filtr, ajo kishte një klasë që rrallë e kam parë. Nuk i kalonte limitet, nuk e përdorte zërin për të lënduar, nuk luante me ndjenjat e askujt. Për mua kjo vlente më shumë se çdo strategji. E kam thënë edhe kur isha brenda, e vlerësoj shumë Dolcen. Jo si figur loje, por si njeri. Ajo dinte të më qetësonte kur isha i acaruar, të më thoshte prit pak, mendoj edhe një herë. Shpesh nuk e dëgjoja, dhe sot jashtë e kuptoj sa shumë të drejtë kishte. Kur e shoh tani nga ekrani, më duket edhe më e fortë. Ka mbetur e njëjta, e qetë, e matur, me atë buzëqeshjen e lehtë që nuk bën zhurmë. Nuk u shndërrua nga loja, nuk e humbi veten për vota. Kjo më bën ta respektoj edhe më tepër. Do t'i dërgoja shumë puthje po ta kisha përballë. Jo puthje spektakli, por puthje mirënjohjeje për çdo moment njerëzor që më dhuroi aty brenda. Sepse në mesin e gjithë atij kaosi, ajo ishte një vend i sigurt. Shpesh më pyesin, a të mungon? Po, më mungon biseda me të në obor, mënyra si pinte kafen ngadalë, si më thoshte mos u nxeh kot, lim. Më mungon sinqeriteti i saj që nuk kërkonte asgjë mbrapsht. Unë e di që rrugëtimi i saj nuk ka qenë i lehtë. Ka kaluar keqkuptime, fjalë, paragjykime. Por ajo nuk u ul në nivelin e askujt. Kjo është fitore më e madhe se çdo çmim. Sot nga jashtë. Dua t'i them diçka të thjeshtë. Mirë se të vish në finale, Dolce. E meriton të jesh aty. Jo sepse je e bukur, por sepse je e drejtë. Sepse nuk i shkele kufit e askujt për të ecur përpara. Sepse mbete vetvetja kur ishte më e vështira gjë për t'u bërë. Nëse një ditë do të takohemi jashtë, dua t'ia them në sy këto fjalë. T'i them faleminderit për durimin që pati me mua, për respektin që ma dha edhe kur unë nuk e meritoja plotësisht.
Shumë njerëz mendojnë se në Big Brother krijohen vetëm intriga. Unë them se ndonjëherë krijohen edhe lidhje njerëzore që vlen. Dolce ishte një prej tyre. Kur të hyj në finale, dua ta shoh me kokën lart. Dua që publiku ta shoh atë që kam parë unë, një vajzë me klasë, me zemër të mirë, që nuk e ngatëroi kur lojën me dinjitetin. I dërgoj nga larg shumë puthje dhe shumë respekt. Dhe mbi të gjitha i dërgoj një urim të sinqert. Ec përpara deri në fund. Finalja të pret dhe ti i shkon shumë asaj dere. Fjala e limit për Dolcen, bukuria e saj nuk është veç në fytyrë. Që nga dita kur dola nga shtëpia, më pyesin shpesh për shumë gjëra, për lojën, për gabimet e mia, për Albën, për gjithçka që mbeti pezull. Por kur më përmendet emri i Dolces, zëri më ndryshon vetvetiu. Sepse ajo nuk ishte thjesht një banore tjetër për mua, ishte njeriu që më tregoi se brenda atyre mureve mund të gjesh edhe qetësi, jo vetëm stuj. Dolce është shumë femër e bukur, këtë e sheh kushdo që e takon. Por bukuria e saj e vërtet nuk është ajo që kap kamera. Është mënyra si flet me qetësi, si të dëgjon pa të ndërprer, si di të kuptoj edhe kur ti vet nuk e kupton veten. Në atë shtëpi ku nervat ngrihen shpejt, ku fjalët shpesh dalin pa filtr, ajo kishte një klasë që rrallë e kam parë. Nuk i kalonte limitet, nuk e përdorte zërin për të lënduar, nuk luante me ndjenjat e askujt. Për mua kjo vlente më shumë se çdo strategji. E kam thënë edhe kur isha brenda, e vlerësoj shumë Dolcen. Jo si figur loje, por si njeri. Ajo dinte të më qetësonte kur isha i acaruar, të më thoshte prit pak, mendoje edhe një herë. Shpesh nuk e dëgjoja, dhe sot jashtë e kuptoj sa shumë të drejtë kishte. Kur e shoh tani nga ekrani, më duket edhe më e fortë. Ka mbetur e njëjta, e qetë, e matur, me atë buzëqeshjen e lehtë që nuk bën shurm. Nuk u shndërrua nga loja, nuk e humbi veten për vota. Kjo më bën ta respektoj edhe më tepër. Do t'i dërgoja shumë puthje po ta kisha përballë. Jo puthje spektakli, por puthje mirënjohjeje për çdo moment njerëzor që më dhuroi aty brenda. Sepse në mesin e gjithë atij kaosi, ajo ishte një vend i sigurt. Shpesh më pyesin, a të mungon? Po, më mungon biseda me të në obor, mënyra si pinte kafen ngadalë, si më thoshte mos u nxeh kot, lim. Më mungon sinqeriteti i saj që nuk kërkonte asgjë mbrapsht. Unë e di që rrugëtimi i saj nuk ka qenë i lehtë. Ka kaluar keqkuptime, fjalë, paragjykime. Por ajo nuk u ul në nivelin e askujt. Kjo është fitore më e madhe se çdo çmim. Sot nga jashtë. Dua t'i them diçka të thjeshtë. Mirë se të vish në finale, Dolce. E meriton të jesh aty. Jo sepse je e bukur, por sepse je e drejtë. Sepse nuk i shkele kufit e askujt për të ecur përpara. Sepse mbete vetvetja kur ishte më e vështira gjë për t'u bërë. Nëse një ditë do të takohemi jashtë, dua t'ia them në sy këto fjalë. Ti them faleminderit për durimin që pati me mua, për respektin që ma dha edhe kur unë nuk e meritoja plotësisht. Shumë njerëz mendojnë se në Big Brother krijohen vetëm intriga. Unë them se ndonjëherë krijohen edhe lidhje njerëzore që vlen. Dolce ishte një prej tyre. Kur të hyj në finale, dua ta shoh me kokën lart. Dua që publiku ta shoh atë që kam parë unë, një vajzë me klasë, me zemër të mirë, që nuk e ngatëroi kur lojën me dinjitetin. I dërgoj nga larg shumë puthje dhe shumë respekt. Dhe mbi të gjitha i dërgoj një urim të sinqert. Ec përpara deri në fund. Finalja të pret dhe ti i shkon shumë asaj dere.